Qa ke i që shfry, ma, qa ke i që shfry, në mërzitë ti? Jo, ma, jo, fare, fare, pse ti vetëm 3 orë ke këtu. O, goca, të lutëm, do m'hapesh edhe njëra të gjaketën të aprovoj për sëri. Po e ke provuar 8 herë dheri tani na vjetërove. Po mirë, me i që nga vjetëruar, na e ullë një vjeqë se su bëqa me ti. Dakord, mere dhe ta gëzosh. Hajde, e more, shqyqyr tani, hajde tiki me gëzosh, hec. Jo, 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 nuk pëlqen, nuk pëlqen. A ta provoj dhe një fustan? Po çfarë thua mi, a je në Terezi, po ke provuar gjithë butikun deri tani më, vetëm veshja e shitës ka ngelur pa provuar. Ora, çka kemi shitën ti se nuk të kuptoj, çka kemi shitën? Që se ke kishti se pas ka fustani shumë bukur kjo. Të lutem, do rrotullosh pak sa të çojmë pak fustanin? Ja. Ha, si duket? Po yll është. Kush është yll, ma, kush është yll? Po fustani pra, veshja e shitës, a do ta provosh? Apo nuk kemi më se ky për momentin, kanë mbaruar. O, oh, mos, ja, do ngelit fiksim tani pse nuk e provova dhe këto, zot smej se na zgjë. Të lutem, dëgjoj pak, të lutem. Hiqe pak zhvishu tani në moment që ta provoj kjo se na piu e zeza. Mo jenë të rezit, o jenë të rezit, si thua tjetër zhvishu, ma, a i freti kësa si fret. Po pse nuk, po se kisha me të keq, me çfarë thua ti? Si se kisha me të keq, po si se kisha me të keq. Po si thua ti në syrin tim ti çike pervers fare ti gjua. Stop, stop. Ke zot ti. Ezgjit, stop, qetësohu. Dakor, Lore, shiko, mos u zhvish sepse Lore, fustani jot nuk i rri kësaj sepse kjo është shumë e shkurtër, ti je gjat, ti ke gjithë këto këngë. Ua, o pervers, o pervers. Po në syrin tim e gjuan ore. Se tregon ti më e gjata, e më shalt ti gjatë. Me të keq mos e merr sikur kush e di se çfarë u bë. Po ti çka ke, ti çka ke pse mbrok? Çka ke mbrok? Zemër qëtë so u le zërin mëjë se na fliqë Këtë në mes të tiramës mëjë u le zërin se na fliqë O gjeloze së murë Unë të fliqa, unë të fliqa Po shikojë në të vërtet që fa në dove O goca, goca të lutëm A do rotullosh vetëm pak të lutëm O, zemër, si duket? Yll, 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 është yll, yll. Kush është yll, man, zemër, kush është yll? Po, shqitja, mi shqitja, pse kush, ti e, mi gjoku. Unë o është ti dorë këtë shqitja, në s'ka e ne do t'a bëjmë që. Ti do morë është fustonin, unë do morë shqitja. Ma pëlqen edhe ideja edhe ti. Kështë e kësora, hiqë. Në të keqën të hongësha zemërën, hajde të ashi gjvishu. Të luta më ndima pak të mbrapa se më ka ngecër kapsa. Po zemër, po zemër, po si thua zhvishu në sërin ti, mo zemër, po sit mo si themi, po sit mo si a themi, po shikomu, po kjo ka 2 metra shalme, u të hongësha, ku të gjuni të hongësha. Po shpirë, po i gjuan atë në sërin ti, mo zemër. Po normale, mi normale që po më gjuan, pëse mi shtuja tjeta me ty? Po këtë drejtë, nuk këtë drejtë, po nuk hajtë për ditë grashmi, dhe ikë. Po zotë i madhë, zotë, kjo është skullmi. Stop, stop. Mjaft. Mjaft me kaq, po nuk më ka fjor njëri kështu dhe rimë sot, mare. Të lutem të në falësh, sepse kjo kujton se unë të pëlqej ty, e kujton kulmi. Po si mund të mendosh që unë pëlqej këtë mëj, si mund të mendosh të mëj, po pa jo është të të mershme mëj, pa jo është si burme, pa nuk ta pikë shami të mërë. Hajde mërë, hajde mërë tani lëri këto lafet se e vërteta duke të sheshit. Po qare vërtete mëj, lëri mëj se i dhjumë këtë vërtetat e tua, vërtetat e mija janë të vërtetat reale këtu, shikoj se si ndodhi. Roshi, të lutem rotullo dhe njëherë. Unë bërë të zogu rotulloj dhe botën. Hamër shullë, si duket, hamër shullë. Fustani është tyllë, kurse shqitja hivi. O i pak gobë të arrasë, për të disë më pëllë njerë. Si e duron, ma si e duron. Po lere, moj, o, lere këtë. Dhe hajtë të një kafe bashkë, zogu. Na, moj, ti, ti, moj, ti, ti këtu shko kap gruan në ndonjë tjetëri të digjove. Ajde marë këtu të sta, futa një shule, geni dreqit. Këtu më bëllë, më bëllë, më bëllë, gëk, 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 thash. Shpirti, e për dhe mua një fustan ashtu që ta provoj. Për kokën ta të jullo kanë baru. Jo, të mua një... O tërës, o tërës! Sa herë të kam klima me të smecën asë gjë, po smecën asë. Të lutëm më shpëto, gjvishu tani në moment të aprovoj ajo, sepse ajo është shkaluar shpejt. Po si, thua tjetërës, gjvishu! Mi, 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 gjvishu, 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 Po si, unë nuk e kuptoj. Unë nuk e kuptoj deri ku të shkon imaginata ty. Po ti e të mërë, ti e të gjeloza e smurë më tjerë. Po ju që njëri të shmangur, mërë, që njëri të shmangur. Po kështu bërë një gjithmonë ju? E, ja kështu. Po kështu të vazhdojni? Se tim, ha. Urdhëra, ma po kështu nuk vazhdohet. Hajderi me mua se do ju qoj me një vënd të ju ledzoj filxan. Dhe do a parashikoj të gjithë të ardhman.
paralajmëruesi. Hec, mo hec, shokin t'i gjanë ka. Hajtë, mo, hajtë, se i gjinë ato të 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 të